Poezi nga poetja e madh Besa Regja, e cila jeton dhe vepron në Londër të Anglisë. Monolog nga Varri. Ah, këgur, tepër i rënd, shpatullat mi ka dërmuar. A do të ngrihem dot në këmbë gjysmë gjallë me gjak mbuluar. Dhe në ngriça vall unë, a do mundem që ta lë, një mzakun është në gjumë dhe të iki vetëm pa te. Kur e pash ashtu të dridhej e rëmbeva të ambuloj, për mbi mua vdekja shtrihej ndaj nuk munda ta shpëtoj. Të harroj qastet e të merit, të harroj atë ulurim, të harroj thirrjet e ferit, të harroj dhe këtë zim. Për pëlitem i dërmuar dhe zazdurën aty pranë, mbi një trup me gjak mbuluar derdhej motra mbi vëllanë. Belvezon dy fjal e mekur, mos ma lini këto vlan. Tha këto fjal dhe ra e vdekur, aty pran kish dhe baban. Sot jetoj mes këti morti, gjysëm gjall, gjysëm vdekur, se nuk jam un i forti me një shpirt që hesht i vdekur.